العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، فلندريم التقوين الله عز وجل. اللهم فلندروي بري ما دري ستي فالي كربوين تك الله مبشتيتن مي بربي بردوي ستونة ليغا دشمويم دكاروين سسكو زد تيتر بس الله سبحانه وتعالى dhe dëshmojmë se me të vërtet Muhamedi alayhi salatu wassalam është rabi i dërguar i tij, Allahu azhjoj të jetë pejgamberi i fundit, dhe me të vërtet ishte i përzgjedhuri në mesin e të zgjedhurve. Selamet dhe përshëndetjet dhe bekimet me të sinqerta i lutim Allahun që të jenë mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe gjithë ata burrat dhe gratë që e ndjekun dhe pasojnë sunetin e tij deri në ditën e fundit. Selamu alaikum gjithve, mirë se keni ardhë. Inshallah Allah të gjithë nga shpërblen gjithve, në qënë të juve. E inshallah këtë nej nga konsideron për adhurim prej masakshomit. Dhe inshallah jem zbatus edhe aplikus të përësis të sahabve, kur shpesher dihet për atë motën, atë frazën e tyre të njofëtur, e janë i të besojmë një orë. E me të vërdet, e ne e kemi bo këtë orë besimi, orë mësimi, më ullë bakht pakten me kujtu një kjetërit me të vërtet rëndësin dhe prokupimet tona me këtë me mënyrën dhe gatishmërin tonë për të aplikuar në formën më të mirë fejnë Allah, subhanu të rejtë. Po qasim i drejtë në temë, edhe kështu, ndoshta kush veç që ka po dhe në Facebook, pak ndoshta titulli si titull ka qenë dikuna eventualisht ka mujnë bizu kërështje pëse bashkë pomja dhe realitetin, edhe pëse unë mendoj që është prej tema, ma kyqe dhe ma serioze dhe ma të nevojshme për gjithë vëmetin islamin me qënë ti për neve. Pavarësisht që shëquim, nuk është shumë rëndësi titulli, rëndësi është përmbajtje që do të diskutojmë, dhe në fund të ditë të dalim me ne mirë i konkluzë se më dërtet a kem nevoj ne që ta kem të qartë qështin e pamis dhe qështin e realitetit, ose qështin e fotografis dhe realitetit, apo qështin e maskimit dhe qështin e asoj që është mrapa maskës së asoj që qëndron mbrapa fotografisë. Kjo parafisht do të jetë ajo që do të diskutojmë bashkë. Do të mundohna në fillim pse e kemi emërtuar kësaj soi, pastaj do shamboj kështu praktik për jetës, më mund me ilustru çështjen e pamjes dhe çështjen e realitetit. Pastaj do të futemi në jetën e sahabëve dhe në atë që faktikisht janë gjeneratat e para dhe na zakonisht bot kuptimet dhe qendrimet e drejta i marrën prej tyre. Dhe kështu më rohëm me dalë me një përfundim, me të vërtet qka po të dëshrujnë me qështjen e pamjes dhe realitetit. Milionin fillim një herë të vendosim një legjë dhe një regull që Allahu ka vendosë mbi këtë të u, e cila është të tatë qdo gjënë këtë botë prej qështje matë ima dhe qështjet matë dërlikume, i zakonisht i kanë pamjen dhe kanë realitetit. Qdo gjënë këtë botë e ka dukjen e jashtme, edhe mbra pasoj qëndrën përmbajtja asoj duke. Gjdo duke në bot, gjdo veprim bot, gjdo qenjë në bot, gjdo fotografi në bot. Aja nuk është thjesht vesh një fotografi. Aja që duke të fotografi, aja që ka dollë fotografi, aja jashtë fotografisë është reali. Aja që realia masnej është marrë zhvendos në fotografi. Dëndët, gjithë shkanë këtë bot e ka onën reali dhe ka onën e pomis, e ka onën e dukis. Identik është çështja edhe fesë të Allahut subhanahu wa taala. Edhe Islami si fe e ka atë pjesën e dukjes, pjesën e shfaqjes, aspektin formal, aspektin e pamjes, por njëkohësisht kjo fe e ka edhe thelbin, e ka edhe përmbajtjen, e ka edhe esencën. Dhe na i nis tek kësaj teme, normal, s'do të çosëm më një herë në temë, në fe, në kuptimin me trajtu çështjen e pamjes dhe realitetit në fe, por do të mundohem një herë me dalë edhe në kozmos dhe në gjithësi. Aje që gjindet në gjithësi dhe aje që shihet në gjithësi, në këtë rast është aplikume dhe edhe në fejnë. Nuk ka kur gjithë keqe pëse egziston pamja dhe realiteti, se është funi funit legje Allah të zërgjeli dhe nasë funu me ikë, gjithë njëri prej nesh, e ka pamjen
e ka pamjen, po mbrapa ti e ka edhe realitetin. Dhe çdo njeri peshon në përputhje me realitetin që e ka, me atë esencën që e bërbon, plus edhe pamje. Nuk është pamja për të hedhë poshtë, pamja shumë e rëndësishme. Mirë po sfida që qëndronë sot, për musliman, për gjësi, është si duhet kuptuar çështjen e pikpamjes, ose në këtë rast pamjes dhe çështjen e realitetit, cilës duhet vënohet më shumë rëndësi, dhe eventualisht kujdesi që ato asnjëherë mos të konfrontohen, pamja të jetë diçka tjetër, e realiteti të jetë diçka tjetër, se kjo është më skandaloze kur ndodh që pamja dhe realiteti mos të përputhen asnjëherë në jetën e edhe të besimtarit, po dhe në jetën përzi që ne jetojmë. Për me shtjellu dhe më tepri, do të nisëm me do shembuj në herë thjesht, për me kuptu për çka po flasim. Pastaj me hinë zbërthime tjera. Aty në Facebook, kur e kem shënu temën, për këta që s'ka një në Facebook, ka pytë dykur qka është për qëllim pamja dhe realiteti, qka është. Edhe në e tregoha një shembull aty, një miu, mi i vogël, te ajo vrimë ati, ja këshin qitë një fotografi të macës. Një macë kështë në aksion, dhe më thonë, me tutë miu. Edhe ja këshin vënu aty te vrimë, edhe miu së po guzën me dalë. Po thojnë, miu nuk guzofti me dalë, deri se kuptoj që është fotografi. Kur e kuptoj që është fotografi? Thani u shëtjet ke. Dhe më thonë, e kuptoj që së është realitet, rëvish pamje. Po e trishtushme, po, me zato pamje. Rëziku është kur ka njëherë nuk ka realitet, ka veç pamje. Rëziku është ka njëherë njëst, edhe islamin e morën veç pamje. Realitet s'ka kur gjuhë. Po në pamje, për shumë, kryon për shtypje, po. Veç pak, kur tjetojsh me to e vrenë që ajë nuk ka realitet, ka vetëm duke. Po normal, shishin por, po, gjithë kryon opinion, gjithë kryon një për shtypje. Mirë po, me kalimin e kohës, kuptohet, po, do të vazhdojmë edhe me dëshamu i tjirë. Në në popullin tonë edhe pëndoket edhe në shumicën e botës, sidomos ku merë në bujtësi, ata në për bujtësi, sidomos njerës që kanë kupshte, kanë bohshe të mirë, edhe kanë ato fruta, perime, me vlerë, për shkak mos mja sulmu shpest ato perimet, i marin do druna, ja vesh një setër edhe qesin, a i hakubeti, a kini po këto? A dhe që një kod gjatë shpes nuk dojnë më frukë. Dhe e sa të kuptojnë që ajo është druhë. Në tëtë që kjo është për qëllim kur aj që po na frigon, ose në këtë rast, aj që po i frigon shpes, realisht po i frigon. Po, pytja është, a realisht njëri është fotografi, është pomje, është realit. është veç pomje nuk është? Nuk realit dhe. Sa është që ndryshmeria ti, sa është i fuqishëm aj. Dhe e sa të kuptohet që është pomje. Shambull tjetër. Ka qenë njëri prej, po dojnë me zbrit pak, ma në përdo. Ka qenë njëri mirë, shumë i devotësh. Po a dini që shka u shuboj devotësh. U do një të në përrok po ecë, me dëshu. Kishë nejt gjithë natën që të bo muhabetë të kota. Shtu muhabetë, pam, pa njëri. Edhe njëri prej njerëzve në rogë, pja vrejnë ftyrën e lodhne, ftyrën pa gjumë. Ftyra, njëri që vrejnë pa gjumë, ka shenët pa gjumësisë. Edhe po i thot një kalimtar i rastit, po i thot tjetrit, po i thot a peshe këtë njërin e mirë, këtë tjetarin, këshyre a ftyrën së këtë gjithë natën falet. No, qështë ka lo ftyrën së këtë gjithë natën s'ka fletë u falet, këtë dhe gjithë. Që kjo është kur njerëz të njohin ty pamjen, a ti e din që nuk jisim bas pamjes. Për ata unë e menej se me të vërtejt prej tema ma serioze është na me bu pytjen. A egzistojmë ashtu që është në shohi njerëzit? A kemë pamjen dhe realitetin në përputhshmëri dhe në ujti? Gjithëherë nuk po duhet me nashkollu çështjen e pamjes, është shumë e rëndësishme, po megjithatë thuhet se ka shty kjo fjalë që i ka tingëlluar atin vesh, e ka shty këtë njerëz që kur në jetën e vet mos më lanë namazin natës. Rast tjetër është prej rasteve të Ebu Hanifes, dietarit edhe imamit të njoftëm, e një ditë pas ka qenë mezlis dijes, e ka pas djetar, i ka pas në zonët e ti, normal, njës të mdhej, Ebu Jusufi, Imam Muhammed, djetar të mdhej, po mësojnë bashkë. Imam Ebu Hanifja ka funi jetës, ka pas probleme shëndetësore, ka pas
dhe imbje dhe e ke shtra komën pak se normal me ata studentet e ti një kod gjotë të mësua dhe shto raportet këtë lira. E ke shtra një në komë se i mësej kënë zonësat. Ndërku, ty mësu në zonësat, po heni njëri pashën gjami, me atë gjybën e gjëllore, njëri, mashallah, taman hoqës, taman, mikrën, kapuqën. Edhe po anifja po fitën për shtypi një gjykon e farë djetare, ka dole për ngre komën, se si alin para një hoqëja është malë mënaj, edhe aj për ullet mizlis. Edhe normal, hoqëja ndaj hoqës gjithër, mas nej, gjitha njeri kur ligjeran, kur eshe njët nivellit ti, mas nej, ma shumë është ma i kujdes shumë, i ka pak për asysh fjallë, se normal është njeri që është i nivellit ti edhe eventualisht, aje për cjen me vëmendi që nuk e për cilin tjertë. Edhe deri ka funi e banifja, normal, po mon qëndrim të hoqës, në atë kuptimin edhe në duke. Deri sa ka funi, aj, zëtnia, po dhe të bëgjët ndja, bë një pyte, dhe qëfat pyte, dhe ta bërëm nga të regu kurhin akshami, kurhin akshami. Po dhe të po, akshami e në kur për ndën tjilu, po dhe të me bëmës me për ndu, po dhe të bani për shtraja komën, dhe që pomi kërë për. Dhe thonë, nuk është një pomi e nuk ka kur gjithë keqen, nuk ka kur gjithë keqen, edhe pse që kjo është, me zë thatë, na du të me pasë shumë kujdes, në vazhdim dhe të asfigojmë edhe për jetës sahabëve dhe për jasoj që një djetari një uftur e ka pyt një tabin, e ka pyt një njëri që është taku me shumë pejgamberit sallallahu. I ka thonë, aj djetari që është po dukën gjemat e jam, ati tabinit, se tabini u taku me shumë e pejgamberit sallallahu. Në dhe normal, është pe gjemat e parë. Këtë djetari të është pe pyt këtë tabinin, masi aj veç e ka përjetu dhe jetën, shushrin me sahab, edhe për kodë është të gjithë qysh për shëti sahab të dhe qysh për shëti ta gjematën, mon gjëratën tënë, bashkosë tënë. Po i thëtë aj tabiini, s'pana, po i thëtë një fjallë shumë të njoftën. Po i thëtë i kam njoftë sahab të mirë, Këta tërë, po i shëtë që po bojë namaz, e po i shëtë që po kanë shumë namaz, e kanë shumë agjerenë. Veç nuk e kanë atë dritën e islamit që kanë posë sahabët. Realisht që do është problematika. Edhe mësë harani, se herë të flasëm për sahabë, për tabinë, për gjenatët para, nuk është esenca veç me kopiu kuptimin e jashtëm. Esenca është me kuptu, me pasu kuptimin real, kuptimin e thelbit. Nuk është veç pëse të falesh e mjëton ato. A ki ti thel, a ki ti realitet që ka posë aj, nuk është qështja veç e imitimit jashtë, është rëndësishme, edhe është domosdoshme, mirë po, a është e mjaftushme edhe a është veç kjo, shni pyti kishë me linë shumë reale edhe shumë e thjeshtë. A thujmë në shahadetin? Po. A i falim në 5 vaktet? Po. A gjërojmë në Ramazanin? Po. A kanë bo qëto sahab? Po. Pse realitetit tyre kanë ndryshu, realitetit hunë së pëndryshën? Se sahabë kërë kanë thonë shahadetin, e kanë thonë e shahadu e në lejle e Allah, edhe kanë falë namazin, edhe kanë agjeru Ramazanin, edhe kanë pasu Hazreti Muhammedin së dhe vazhjim. Nasët për që unë pëjmojmë një të atë vepra, edhe për falim, edhe për agjeru Ramazanin, për atë fërsisht veprimet në kuptimin e adhurimit, që i kanë bo sahabë pëjmojnë adhëna. Mirë, për realiteti ju nuk për ndryshën, për kontra zi është një realitet shumë i idhën, në raport me realitetin e tyri. Shtrot një pytje tani, mus bol na pozbatojnë aveç pomjen e islamit, e ata kanë spjeguë ose kanë përjetuë realitetin e islamit. Për që temë na përdojna me shtjelu dhe me diskutu, edhe gjithë njëri prej njërës gjithë herë me bëpytin. A jem njëri që jem të apliku islamin edhe praktikisht, edhe realisht, edhe në pami, edhe në reale, apo eventualisht ka njerë kena ma shumë duke sësa që kemë realitet ose sësa që kemë thelë. Normal, këta shemë i që i silëm krejtë fillim, kënë veç për me ilustru qështin e pomis dhe traritetit dhe për me zbrit pasaj në midan se edhe din jonë, edhe din islam i ka qështet e pomis për i ka dhe qështet e reales që zë njëri du të mi pos për asysh. Jetën cilët na përjetoj, sigurisht na i na dikun për jetës, se na nuk më dalë për i rejtit shëshris edhe shëshoni, deshtë të mas deshëm i na dikun për i mentalitetit global ose lokal, cilën dëni të marëm, na jena dikun. Edhe realiteti botës cilën na përjetojmë është realitet ku pamja është që është shumë i kushtuar rëndësi, edhe realiteti fort ka njerë nuk merët fort parasysh. Sot bota ma shumë i kushtuar rëndësi pamjes se sa realitetit.
Sot do të me pranu një fakt. Shumica e botës është maskim. Shumica e botës është maskim. Edhe mrapa emra të vëllai që na i njina në televizionet, demokracie, lirie, drejta e njeriu të... Dhe ma ketë këtu që na i ndëgjojmë, që si parullë dhe si pami jenë shumë të mira dhe nuk kanë kur gjithë keqe, mirë po jo gjithëherë mrapa tyre më shifet një realitet, i vërtet. Dhe më dhonë, bota sëtë, ku flasëm për botën ju fetarën, kuptimin e përgjithit, të ka shumë probleme bota me pamjen edhe me realitetin. Ka shumë probleme dhe aja që duket dhe aja që qëndrën mrapa gjithë shkafit, në kajtë botën. Sidomos në botën përëndimore, kur për shambull, ka njerë është, për shambull, imaginoni respekti një gjallëset vogën, si kur një malë, së sajnë e konzidrojët, emancipimet, drejtat, lirivet, mirivet, ndërsa një të në kohë, një vend jetë rëmyte, njerës, devë dhe gjallë, dhjune, dhënë, qka është kjo? Qka mundu me qujtë këto, përvec se një diskriminime dhe përvec se një loj syfatsie, një loj maskimi i realitetit, dhe më thonë, një kohë kur një vend respektuot një qenje qaqe vogën që s'ka kur gjotë keqe, mirë po të njëtën kohë të njëtët njerëz me politikat e tyne diskriminojnë dhe mysi njerëz dhe vend, një vend tjetër. Dhe më nështë, po mi aktuit me realitetin e dikuit tjetër është, ka shumë dalim. Une mendoj se muslimant e kësaj kohë jënë dikun pak peqtifar mentaliteti, jënë dikun peqti mentaliteti, edhe realisht edhe fejnë kërë enorme zbatu fejnë, jënë diku pak pe mentalitetet edhe i kanë kushtu ma shumë rëndësi qështi se pomjes sësa të realitetin. Edhe faktikisht, gjithherë është për kufizimi pomjes është ma litë se pësa për kufizimi realitetit. A këni po për shambull, një mollë plastikës me një mollë për i me, një mollë ndukje është, një mollë plastike mund është me siguru kur dush. Edhe të tyra borë, edhe në vjeshtë, edhe në pranverë, edhe në verë. Po një morë dhe gjinale së mund është gjithë kur dush me siguru. Dhe në tëtë, qështjet e pamjeve, qështjet e formaleve, që po thamë që të rinë të rëndëseshme, nuk është shumë letë me siguru, është nuk është shumë shtirë me arritë dhe i të. Ndërsa, kur flasim për realitete, kur flasim për esenca, kur flasim për përjetime qështjeve, sigur javën e kalumë që folëm për namazin për shembull, është shumë e vërtetë, na po bojnë namaz, mirë po, gjithëherë duhet me bëni pyetje. Namazi jon është pamje apo është realitet? A është pamje apo realitet? Domethënë, apo janë të dyja, që na po pretendojnë dyjat. Mirë po, fatkeqësisht realitetin në cilin po jetojmë po tregon që më shumë kena pamje se sa kena realitet. Për arsye se të kesh qenë realitet i dashur, më duka i realitet edhe në mejdan, na inshallah taala do të shohim shembuj. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thonë një hadith që me të vërtet në të durën të gjithëve me mendu edhe së në moshë në njështë të gjamia edhe une më reshi thejlbi krej këte me se këzën që të hadith i cili në të durën shumë me mendu thell in e është më buhari dhe në muslim in në rëgjule le ja amelu ehli lë gjenneti fi ma indë në nësi vë hua min ehli nëher ka njerës të cilet në duke të jashtme bojnë pun të gjennetit në pamjet njerëzve, jënë të kry punë gjenetit, a jënë të jënë pëjtë gjenem, jënë banur gjenem. Edhe ka njës, wa inë në rëgjule, le jamelu amele ehlu nëri, fi ma indë në nësi, o huomin ehli gjenem. Edhe ka shumë njerëz, të cilët veprat të tyne, të njerëz cilësohen se veprat gjenemit, a ta jënë banur gjenetit. Që kjo hadith, Buhari dhe muslim, Shumë duhet analizë që këtë hadith. Shumë duhet me kuptu thellë këtë hadith. Dhe më thonë, nuk është esenca veç e pamjes. Po, në synin e njerëzve nga përdojnë, që kënë njeri ju, u kërë. Në kohë, kjo ka ndodhe në kohë në pejgamberit, se lëvëzën, njeri po bënë gjihad, luf po bënë gjihad. Ta më pojdojnë, subhanallah po i vërdë, subhanallah po i zotë, pejgamberit bëdhë, më zogon dhe zë shtrot shumë një pyetje mall tash pse për shembull a s'është ka bën xherat a s'është pamje e mira nuk ka pamje e mirë definitivisht nuk ka pamje e mirë po është në rrugt të Allahut mirë po më xherat thu fakti që ai ka më përfundu keq dhe fakti që ai ka më fut xhenam flet se pamja ti nuk ka pas përputhje me realitet po çeta krijt dietort islam kur analizojnë çështjen e përfundimit të mirë përfundimi me tek mirë me të përfunduar jeta mirë kur flasim për shkaqet e përfundimit, domthonë
kanë herë një frigorë, qysh, unë qysh kam e vdej, unë qysh kam e përfundu. Kjo është frikë që dënojnë me njërë, po di unë qysh vdes, unë qysh përfundoj, në është ta përfundim jam shumë i keqë. Edhe kanë herë kur njëri u hen fell që të më abete, i e shumë kurështar me ditë, me qfarë vepre, me pasu dhe me ndikë që me vdek mirune. Krejt djetarët islam, kur flasin cilat jenë shkacet e garancës për një vdeket mirë, që të garantën se kemi vdek mirë, kur flasin për shkacet, një shkak është unik edhe konsensual të krejt djetarët islam. Edhe ajo është sinceriteti madhë vepra, sinceriteti madhë vepra dhe kryrja veprave me sinceritet madhë, realisht fokusimi në esencë dhe në ato që është reale, konsiderojnë që është shtylla e garantimit për përfundim të mirë. Ajo boshti, strumbullari i një përfundimit mirë është, kur njeri u njëtën e ti, dhe në të ma shumë prokupohet mbrapa fotografisë, mbrapa maskes, mbrapa namazit, ajkur falet, gjithër për mbytjen, a kesh i sinqert, a pata zemrën aty, dhe më thonë, gjithër prokupohet me aspektin e sinceritetit. E sinceritetit definitivisht që ka të bëj me realin e njeri, për ata dhe munafikat të punë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I ka përshkrujt Allahu azza wa jalla, i ka përshkrujt Allahu subhanahu wa taala në librin e tij. Edhe ka thonë kur i pa trupat e tyre, më dërtë jetë, mashallah, ti je shumë të mirë. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kull sihhatin 'alayhim hum al'adu fahdharhum. Kur i pa shtë ata, habitesh me pamjen e mirë. Edhe kur të folin ata ndëgjohet fjala e tyre. Mirë, po fatkeqësisht ata janë sikur droj. Ata do të thonë, realisht pamja, a din çai bën sikur droj. Do të thonë, ka vetë mos, ka vetë pamje, do të thonë, nuk ka realitet. Ose realiteti është shumë i hidhur. Pra ta mendoj që këtë farë çështje ja vjen gjithë me analizuar, gjithëherë me bëu pyetjen, gjithëherë me prekupu, edhe si umet, edhe si popull, edhe si islam. Islami sot, konkretisht musliman sot në botë, a ma shumë janë pabje, a ma shumë janë realitet. E kam fjallën në aplikim, në zbatim. Unë e përdu me bu një pytje, ju e dini gjithë e dini përgjigjen. Krejt historin e pejgamerit kër këni lizu, krejt betejat që ka marrë pjesë pejgamerit me shok të ti, kur në të regani një rast kër numri muslimanve ka qenë maj malë se numri armikut? Apo ka qenë e kundra të gjithë? A ka qenë gjithë dhe kundrëta? A kanë triumfu gjithë muslimanë? Pse shtrojët pytja? Pra shy se realja gjithë fitën dhe i fotografisë. Se fotografia muhet bekon 3.000, 4.000, po fotografia është. Pra ta kanë thonë djetarë, 1.000 vogël, mune të mërëzu një fotografit një leoni, një muzej, e me thuj krej, 1.000 vogël veç kënë jashtë në komen, po, Luan. A dini pse Luan? Pse fëmija është i vogël, po realitet. A Luan është i madhë, po së shraje është fotografi. Pra ta një fmi ka mujtë mërëzu një Luan. Po baskon dhe oni për e me. Baskon pomi, po baskon edhe rale. Ja, s'kish pas shansë. Pse kanë triumfu musliman krejt beteja? Në betere, në ndër kem avun, njerë mu kem avun, në kadisije. Gjitha beteja, shumisën e beteja, faktikisht. Pra shtu se numëri vogël po, mirë po real, numër real. Armiku i madhë po, po një farë maske, një farë frigë, një farë fotografie. Pra ta dhe subhanallah. Me të vërtet jam lejnë me lezu jetën e o sahabëve kur jenë hinë betej. Por shamë ose të të një pytje. Kur e kanë shku në Bedër, ata, sahabë në Bedër, edhe i kanë po numërin e armikut. Kur kanë shku muslimant një Jermuk. Kur kanë shku muslimant në qlirimin e pjesës Romake, Rika e Gjipti. Kur kanë shku me shliru Persin. Kur kanë shku në Tebuk. Kur kanë rëthu në Hendeku. Kishë me qenë shumë filozofike që shukon djenja muslimantve kur u bëllat që fëqurë. Na i na shku një grup 300 vetë, 1700 vetë, 2000 vetë, 3000 vetë. Kishë me qenë shumë një pytje, që shë një këta njerëzë? A kanë pas frikë, a kanë pas në ndjenë që pëhupëm. Imaginani me supala transmitimet kure paracesin atë aspektin e motivacionit ose moralit të muslimanëve, habit është me rezu, këtë moral shumë, këtë fotë, këna me fitu. Për arsuj se janë të bindu në thellë, se aje që ata e bartin është reale, ndërsa aje që është para ty në është vish një fotografi edhe nuk ka kur fatë problemi. Hes ka problem. Ndërsa sot është e kundëta, Arab në 67, a dini sa shtete kanë liftu këndë Izrael?
Normal, na kem nehoj, ka ne shprehet banalishtaj, të veç me pas urinuar, apë të kishë morë Izraeli nukëtë. Se është numër i madhë. Me dhe po fatë kësish kanë dështu. Se edhe jam të dështu vazhdimisht, parashtuji se numëri, nuk janë realitet, mund që shkanë qenë realitet. Është ma pami, ma shumë po, pami, ma lava, impozante, pami e mirë, ma pami. Kur po hinë me të i nuk real, mund sigur atëherë. Nuk mund real, e sigur atëherë. Por ata unë e menej që gjdo besimtarë sa, duhet me më lutë krytë rrëth kësaj qështje. A jem realisht, a jem ma shumë qështje reale, a jem ma shumë pami. Por ata dhe buta, meni mos, nuk oj ka i frëguhet shumë mo, muslimanëve, si do mos, kone fundi që e ka vrejqe, qështje ma shumë mojen qështje të pami, se sa qështje të realitetit. Por ata unë e menej që është një tim që duhet, nështë unë e vesh pedon një pashqyrë vogël, po duhet edhe hala trajtime, hala qysh me arrit muslimant pamjen e tyne që po dha mosh pamje mirë dhe nuk jem kundër pamjes na këtu. Po qysh me mru arrit pamjen me bo realitet. Qysh me mujt një mold plastike që shumë e mirë me shëndruesh me bo mold për ime. Mo qysh me arrit me mo me bo një mold për ime. Unë në shohë të ne do të mundoj pjesën e dytë me jetu pak rreth çështje se disa rasteve për jetë e sahabëve për me pona kur islami real dhe kur islami është pamje. Imaginojeni këtë rast. Ka qenë një sahabi ka posemin Khubejb, radiallahu anhu. E kanë zonë me kast, është histori e gjakë, edhe e kanë qitë vitajnë me furë me kë. Edhe për persekutojnë e për mbyshën. Edhe njëni për i mushrikë, për ju frutë dhe për i thëtë, a kështë posë dëshirë, që të moment, ti me koni njërë, me koni Hazreti Muhammedi këtu me tonë. Se ti realisht, ti po dënush për shkak si ke besu Hazreti Muhammedi, alisera. A kështë posë dëshirë, ti që thash, me qinë Muhammedin vend tani, e ti më liru. Shqeqeni tani, që ka pëndohë? Qka është këtë fenomen? Qka pëndohë këtu? Këtu më bëdohë një sen shumë me mërëndësi. Dashuria jote për Hazreti Muhammedin, a është pa mja realitet? A është pa, e adon të Hazreti Muhammedin, që është je pa mje? E adon thëllëpsisht, e adon realisht? Cilin është? Apo, jeta jote, e adon jetën tone, kuptim të pomjes apo reale. Tash, këtu po konfrontohen dy çështje. Dashuria për Hazreti Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam, edhe dashuria për vetveten. Cila është pomje dhe cila është realitet? Të kesh qenë dashuria Hazreti Muhammedit. Çështja e pomjes, i kesh thonë po valla, lira me se ja u biu në pyo bi. Ndërsa, ky burr është këtë kundërtasht. Imagjinani, jeta e tij është në raport me jetën e Hazreti Muhammedit, jeta e tij është pamje, nuk është e rëndësishme në raport me jetën e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Pra ta ka thonë fjalën e tij të njoftur. Wallahi la uhibbu an yufdini bi shoketin yushaquha fi qadamihi. Wallahi jo me qenë Muhammedi këtu, po wallahi nuk kemi pajtimit i marr Muhammedi alajhi wasallam këtu, po mu thirr koma ti për mua. Unë spajtoj, jo marr këtu, po nuk pajtoj në qëtë rast, më më thonë muë, po të lirojnë avesh një thejrë të hinë Muhammedin kom, Wallahi nuk e pranej. Jo me vdek Muhammedin. Po më më thonë ju muë, një thejrë të hinë kom Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe na po të lirojnë aty, une nuk e pranej. Në më thonë nuk e pranej as lendimin me një thejrë të vogën komën e ti, para jetës time. Qka fletë që këtë të regim? Që këtë të regim full për i mirë që ka dosh pegamin realisht. Që kjo e problematika dhe që është i haram? Tani, është një djetar Ebul Hasan e Nedewi, i ndisër. Kur thurë për që tema i thëtë shumë i që është jetë, thëtë që dëni me matë ju, që së fajtoni me aje trajtonë teme shumë thellë, e unë e mundu me nëzirë pej temës ti. Aje thëtë që dëni me matë, a dëni islamin realisht, a dëni veç më pami, a jeni të zbatu islamin realisht, a jeni të zbatu veç më pami islamin, hajde të këshyrum një tash. Hajde të këshyrum, a ka mujt realitet islamit me mujt haramin? A ka mujt realitet islamit me mujt kamaten? A ka mujt realitet islamit me mujt epshin, me mujt dëshrin dhe i femna, me mujt dëshrin dhe herojt? Që kjo shumë letë, okay, matematike letë është këshyre vetë vetën. Islamin kër ke fillu me apliku, si kur të këshin islami real, u dosh me triumfu mbi çështjet harame të kësaj bote dhe interesat e ngushta të kësaj bote. Ndërsa në qoftë se ke islamin pamje, sigurisht që ai islam pamje është i pafuqishëm me të botë me triumfu, por ata edhe koni as falet, as gjeron, po ai të bëhet haram është. Ai është haxhi po merret me
Merët me veprat palindje, merët me veprat liga. Ta një shtërët një pyti, pëse pëndohë kështu? A ko kjo islamin real, a ko pomi? Të kish pas real, kjo islamu do është me ndimu këti me triumfun dhe që asoj vepre negative. Mirë po, për dhe e sa kjo sësh ka mund triumfun, dhe më do në kjo ma shumë islam pomi, se sa që ko islam real, se islami real, sa hopti i ka largu pej, imaginoj pej alkoholit, alkoholit e ka ndosh ma shumë ti. Po pëse kure përqafun islamin, e përqafun realisht edhe azbatun realisht, edhe i realitet e islamit i boni me triumfun dhe i... Por ata dhe na musliman tonë kina huj me trajtu që të qështi se si më kam munu me triumfu ndaj të gjonat këshijat se gote. Po shkujna me dusha mujtë tjerë për me krasu kur bjen konflikt interesin i kësoj bote me interesin islami, atani ti që të eshe vetën, a ki islamin realisht, a ki islamin që është jetë të pomin. Shemull i dytë është Suhejb Rumi. Ka qenë një sahabi me prej ardhe Romake. Ka ardhe herat me kë, u arabizu goj, po realisht mbohat men që ka qenë prej Rume. Kër ka dosh me dalë me bo hizretin, me shkun me dine, të dalë një hizret me krejt pasunin e ti, i ka dalë një grupi me i aty në rëvelat me kës, ka zonë daljet me kës, edhe ka thonë na falë, ti zëtni kur ka arnë me kë i e goj vafën, ti me kë i e pasunu. Sot përdo me dalë për i me kës, se përdo me marë këtë pasin. Shonsë teorikës ka. Ja këthe unë meke, jeto me pasunin, ja që do, nëse do në me lëshu meken, gjithë që shkime lënë pasunin. A pete bujna një pyrtje këtu. Që ta shumë bo, dy qështë një ka. E ka islamin, me najtë meke është sfida, do të mund me ru islamin, me ru të fejnë. Anën tjetër e ka pasurin. Në më thonë, realiteti pasuris dhe realiteti islamit për një moment ka ardhë konfront, jenë konfrontu. Qaj përmenja, që kënë njëri të kishë pas islamin veç pamje, a kishë mujtë me thonë më shrek dhe mërën dhe setërën, veç apo më lenejën me shkun me dinin. A ka pas që kënë njëri islamin realisht, a ka pas pamje. Sët njërit për 2 cent, ja fejnë, ja prishë dhe imamin. Për 2 euro, ja prishë dhe për 2 euro, fejnë o rëzik me prishë. Me alip 2 euro, diqka përnaj, për islamin dhe qka, nërmëzohë dhe bëhët, këta zhërë bëhët. Një burit madhë, një sahabije që na pretendojmë gjithë me qenë si kur ta, në me një rast caktum, po i thonë pasurin, a islamin. Ju ka thonë aty në erajtum, injealtu, lekum, mali, e takhlune, se dili. Me bërë një avon krejt pasurin që ka mërë në krejt. A ma lëshë një rrugën? Kalunam, po. Ka thonë, wallahi, fe inni injealtu, lekum, mali. Wallahi, pe që të ushtë këtë pasunime juve, rështë që këtë e vazhëti Muhammedin sallamaris. Këtë e ka u pasunim. Për një moment, këtë jetën që ka punu pasunime ka lëmë. A dini pse, realisht e ka dosh islamin. A dini që zëtë kënjëri, ti dhu për shumë, u da shohu fort një vajt, për shumë, zëtë, jo, namazën e lëmë, s'mu e lëmë, falë, ki problem, ki probleme, dhe mëllë, ki probleme, një në keq, ki probleme. Realitet islamit letë për një sen të sojbote, isha Allah s'ka nëjë mu lonë, po me zëtan qëfë se vjen rasti. Qëfë se vjen rasti. Më thonë, me të vërtet, nuk përdu me qenë pesimist, nuk përdu veç na realisht mu këthy dhe ma sincerisht me lezu vëtë vetë, ma sincerisht. Se ka njerë, adin i ko problemi, kur po falim e përbujnë a rebrat mira, realisht pak përna vritet menja, pak përna do këtë se na jena matë mirë se tjirëte, po dina ka njerë mi në nëshmu njerës dhe se nëjna bo pak ma. Keni kujdes, subhanallah, ru një pej me ndimasis në adhurim. Hazreti Davudi, a.s. u quni natën, një qënë në tartë familjës ka gjithë ka fojnë në maznatën. Vlave, djale, vlave, gruja, një qënë veti ka nëmru, po fojnë në maznatën. E dhe po këthejtë, po do, zëtë, a pjeshe o zëtë, një që në tartë familjës tem, po të bojnë adhërim ty. Në qëtë moment, dhe më thonë, a përshë kush jem na? Po i zbretë Allah një me laqë, po i thërë, kush t'i ka falë ata? Allah. Kush e u kalon aty në mendin e hajt mu që mu falë? Allah. Kush da ty mendin mu që mu falë? Kush da fuqim mu që mu falë? Te o zëtë, tha, a për shtë të mira që ja u kalon, po dhe një më bo obligime mua?
Kanë janë njerëz kur ti kryjnë do obligimin ndaj Zotit, tani ja nisin Zotit me botë të tyra. Do të mëra kryjë gjithë punë. Veç pse Allahu ta ka dhënë një dhunti, ta ka dhënë dhuntinë e praktikimit të Islamit. Ai ta ka dhuru ty dhuntinë e praktikimit të Islamit. Ti kur e ke marrë dhuntinë e ti, pastaj ja ke nisë me obligu, me dhënë atit detyra. Allahu po i thotë, a pse unë ja u dhash do dhunti? Ju tash po dhoni obligime më bo, po lutje po, obligime jo. Lutje po. Prap lutja, më obligime jo. Azete ja Daud era sezë, su çu pe sezë, më. Po ja gat në atë sezë, do zot. Unë kam nevojë për ndem, unë po kërkoj falje për këtë gjest. Por ata po do po e kam qëllimin që na më kthy dhe më sinqerisht kanë herë me gjithëherë me po pyetje namazin, veprat e mira, këçi po vëmë. A janë realisht, a kem përçafuar Islamin realisht, apo eventualisht kem kanë herë më shumë po misa? Role. Po kalojmë edhe një shembull se janë tre shembuj të shtu të ndryshëm. Ka qenë Ebu Seleme, prej sahabët të dërshëm, kur ka dalë në hijret, ka dalë me qikin e ti dhe me gruarit, me bashkë ngulje. Kur ka dalë jashtë Mekë, orë familja gruës, familja gruës, e ka dalë në prindë, e ka thonë, ty s'kim që vëtë bërë, dhanër, ecë, a gruën tërë, shkon s'ka ti me marë me dine. E kanë marë gruën me gjithë qikë. Kur ka një këta zëpnit e familjes të burit, që ata mestja u kanë marë grun, jënë shku i ka thonë, jo shonë, s'ki një qikën tërë me majtë. Se përra, për një moment, qyshën konë dë prendë me fëmi bashkë, për një moment, njërin me dine, gruja në gjinit vetë, fëmija të prendë e babojtë sajtë. Ndarje, qka me bo e Buselemi? Qka me bo e Buselemi? Oshë pyetje Islami në këtë rast, oshë pyetje sakrifica për hirtë Allah, oshë pyetje realiteti Islamit, edhe oshë pyetje realiteti i dashuris ndaj bashkëshorë dhe zej dashuris ndaj fëmijëve dashuris, no? A dhe sa njëri sa të zvjena s'mu fara, s'bën i badet, as i kryin as në vej përse, me pretendim se po angazhuna për fëmijë, po angazhuna për këto, po angazhuna për këto, dhe më thonë, me këtë farë preteksti, aj nuk i përgjigjit Allah, subhanët ale. Një kalon edhe grune dhe qikët edhe njësë me dine. Se dashuria ti për islami dhe për qafimi ti për islami ka qenë real, jo pami, jo duke, jo duke. Për ta dhe subhana, Allahu nuk i lejon besimtar pa i sprovu. Edhe sprova ta një bëndësart, a ki duke, a ki reale. Ska njëri mbut që i tëtë Allahu të kumbesu pa e testu të një, a ki besimin duke, a ki reale. Për ta dhe, a dini, mas, me qka e në testu munafikat mas shumë? Munafikat borat mirë, me dine, të setësh në të kretë, ma dhe një patë të bimë. A dini që i testa i ke Allahu? Me gjihad. A, kur veke gjihadi munafikat. Këtë të shpesh! Këtë munafikat të shpesh! A dini pse, prashy se pomja, ose aplikimi islamit në pomje, nuk është ka këtë problema aty në Medine. Për kundra zi, ata kishen profit për iksaj. Prashy se bëni një jetë qëjët e bëni një jetë mirë Medine, së rezultatin i aplikimit të jashtën. Mirë po, kur veke puna me shkun luft të rëzik për vdek. Tani, që aty qartësuhet, a kanë islamin realisht? Apo kanë islamin? Po, mi për ata thuhet, munafika ose vaj dhe asio i venë mazër, apo? Edhe kjo është një sfit tjetër që shpesher i ka testu, edhe i ka sfidu për ata, për arsysi se ka qenë fështirë dhe ka qenë e ronqe, aj që aplikën islamin veç pomje, ka në herë është zërë me sakrifiku gjumën e me sakrifiku një punë të kësërjitë. Qëta jenë diso shemëve të sahabëve, në cilët tre shemëve që i cekëm, vihet në pa dhe qartësohet se ata islamin e kanë pasë realisht e kanë përqafohet dhe kanë aplikur realisht edhe realia ka dëminu pa e përja shtu që është në pamjës e zbatimit të normove, dispozitove që është se dukise gjithëqysh kjo ka qenë prezent. Mirë po, kujdesin këtë rast është se njeri u zguzet me mashtru vëtë vetën edhe me mendu se pa aplikon një pjesë të pamjës e aj është në qka me zedat duhet gjithë të firguhet se sa pa aplikujmë islamin realisht edhe sa so njëtën tërë kemë pami dhe sa so kemë so kem rrallë. Po dojna me kalu edhe një shambull dhe me përfundu me një alvërim dojna me diskutu qështere haqjit, masive që jena në haqjit, dojna me diskutu haqjit sotit edhe haqjit e të kërshëm, edhe sa haqjit pami e sot dhe sa është rrallë. Edhe qështë ishte haqjit e musliman të para, ishte pami, a ishte qështje e rrallë. Qështë e kuptojnë sot musliman haqjit?
A kanë më shumë hoxhin pamje, a kanë më shumë çështje reale, çështje censure. Në betejën e Jermukut, imagjinoni, subhanallah, me çfarë ndjenje po shkojnë me luftu musliman, sahab, Jermuk. Njëri prej tyne, qatë shumë po shkojnë realisht në luftë, se jo këtë njerëz që shkojnë luftën, janë real, jo këtë njerëz që shkojnë luftë. Ndojnë zanë punë, atë shkojnë nështë s'ka e vepështojnë, atë nështë për para s'ku dalë që kom bravë, pështojnë, fitojnë e amin edhe s'vdesën, do nëhonë, po, shumë fakt, fakt oke, shumë njerë shkojnë luftë me qëllime ndryshme, se mërë me thomë që këtë njerëz që shkojnë luftë kanë komplet qëllime të pasrëta. Po imaginani një musliman kur po shkon në betejë në Jermuk, para se mja njës betejë, subhanallah, po shkon 100% me dikë, edhe i gënazme, i lumë tëra, subhanallah, i lumë tërë se po shkon me vdikë, edhe i bindën 100% se po shkon me vdikë. Para me ndërri që a po thëtë, fjale ati po dërgën se është i bindën. Po shkon të udhejtë si ti që ka udhejqat batalionin, pe thëtë, a ki diçka nevoj në iselam, mja qua zërti Muhammedit, se one, kësmet, po shkojtë e Muhammedit në iselam. A ki në iselam, a ki në i fërshëndetje. A i thëtë, po thëtë, pëse, që po përdojnë, unë krypune, unë kësmet, në beteje dhe jo marrë me vdekun e veqa, po do në iselam, në cka. Po i thëtë, po, të kryhu, a.s.m. Wa të kuli, ja Rasulullah, inna qëtë vëgjetna ma waadtena, ma waadena Rabbuna haqqa. Për janë i spokane, për i thënë, po, për i thënë, gjithë qysh, bëni selam a zëti Muhammedit shumë, e thuj, Wallahi e këna gjithë ato që në ka përmëtu Allah. Veq që të selam që janë, po janë betej dhe po besë. Në më thënë, për amëndës, sa realisht për shkonë betej, sa realisht kur për njësit luft. Për amëndër i tash, me qësi njerës kur bëhet lufta dhe, me qësi realiteti kur njerës i qasin problemit, tani normal, a ka armik që i derë për balë këti? Për amëndër i, Rabi ibn Amir, kur ka shku të mbreti persian, ka shku takun, para betejës, si në taku kur pësidojnë. Subha, për, nuk për shkën foto, nuk për shkën fotografi, me shku fotografi, me shku pamje, armikus të banë hesabë. Së është persian, është persi, është përandori. Mirë po, armiku për ditë që këtë që vërdë, po me pak shtu një arë, po ashtë tizë, bugën. Beduen, njëri i shketines. Ma që është vërdë realisht, nuk vërdë pomi, nuk vërdë diplomacitë, nuk është të vë... Nuk vërdë të gjiru, nuk është nuk në teatër. Vërdë për i me vërdë. Edhe ajë mrejtë e vetët, ju, që ka i një ka për një? A din që na i këna mojt juve me bëk ju i një konë, ju që din një avë, që konë një mujt. Jo, a për dini kunder kujti një qukë. Po këtë qa që është i bindën që vetër ali ojë foto, hisë të kamerzitit pja u prishë atë vatë të pinë e kuqe me atë shtizënën, dhe e sa po shkonë të mbretit dhe pejta, do zëtëni, kjo është qështja, këtu a din kush për liftën. Pomja me realitetin. Pomja me realitetin. Ani që është pomje madhe, është pomje, pomje kje juvja. Pse është pomje? Pra që se kretu shtartë tu, kur hinë luft, to shpresojnë me mbet gjallë. Na kretin ardhë, jim të garu kush me dhek ma përpara. Për që ta fakti, gadishmëria ju për me vdek dhe dëshira ju për me shpetu është pomje me realitet. Për ata dhe i ka thonë, subhanallah që sa bugur ja ka parasit islamin, inna Allahe, i pta'thana li nukrëgje me nëshe e min ibadet e ibadet, ila ibadet e rabbi le ibadet, na ina një popu nga ka dërgu Allah, na ina nukin ardhë vetë këtë. Një ina ka dërgu Allah, me nëzirë njës prej adhurimit, na se në ardhë me luft, na nukin ardhë me luftu. Në ardhë me juve, me nëzirë prej adhurimit horizontal, me adhuru rubi rubin, në adhurimin e rubit dhe Allah, që kjo është përshtaj në ardhë. O min gjohri dhe djen, ila adilis, o min dhikhit dunja, ila saatiha. I në ardhë me nëzirë pej ngushtimit së i bote, telasheve, depresione, në gjërësine kësa i bote, kjo bote është të gjanë, po se më shtonë ju, ju keni më shtonë, se keni problema, kjo bote është të gjanë, kjo kallëm të rria, ju knasë njës këtë bote, pëse keni më shtonë kësë, në enormë ju nëzirë ju me po bote në mazjan, o me nxorri e djani i laad i l'islam, edhe prej zulumit të fejë dhe në drecin islame. Kush i lezën që të tri fjali, Rabi ibn Amir, të regonë se që të tri fjali jënë realiteti islamit. Pra ta, jo ata veç që kanë apliku islamin, pra ta kanë, jo veç që e kanë prediku realitetin islamin, pra ta,
Na kina pak një problem sëtëse shumica e mos pajtimeve dhe përqarjeve tona ka njerën krejt përqarjeve pamjes. Se realisht, na në realitet asnjë, pse na s'kem probleme në realitet. Në reale na s'kem probleme asnjë. Na kejtim një me Kur'an, me Kibet, me namazme. Realisht, na kur i kthejmë islamit në sens edhe në realitet, na s'kena probleme asnjë. Në klasë për shumicën e Ehlusunit dhe shumicën e muslimanë. Po pse ka njerë kina probleme? Vesh përshkak se e këna qitë ka njerë pomjen para realitetet edhe pomja na, kam, na i ka vërbu syt mu këty në realitet. Pomja na i ka vërbu syt mu këty në realitet edhe s'kem punu me regullin e njohur bashkëveprojmë aty ku pajtohemi dhe ta arsytojmë njëjtet aty ku s'pajtohemi. Bashkunojmë aty ku pajtohemi dhe ta arsytojmë njëjtet aty ku s'pajtohemi. S'kem punu me këtë regull edhe ka njerë tani pomja u boshkak me hu praliteti. Po, mja u bushak me hu praliteti, për ata dhe sahab dhe pejgamberi, se ose me këtë rast, e kanë qartësu dhe krejt para se me përfundu, ku kanë dëshirë dy shemë të qështje haqit, si shemë me marë, punë e haqit. A është haqit i sotit, sigur i atërshet, edhe a kene dhe nevojë, dhe më thomë, ju bo analiza dhurime, ju bo analiza dhurime. Në qoftë që futeni, mënyra e kryrjes së haxhit sot edhe mënyra e kryrjes së haxhit atëherë në kuptimin e pamjes është njëjtë. Është njëjtë. Ka do avancime gurtë më lehtë me gjuhë të rrokom mashtirë, ka do apo realisht i rromi veshët do të një farkaishi, çyshe ka veshë ata veshin këta, nuk në kuptimin e pamjes haxhi i sodit me haxhin e kohës së sahabëve, tabinëve, si haxh në kuptimin e dukjes së pamjes është njëjtë. Se ihram është ihram. Mirë po, kuptimin e realitetit nuk është njëjtë. Ndryshe ka funksionu realisht haxhi atëherë, e ndryshe realisht funksionon sot haxhi. Ndryshe u kuptu haxhi, esencë haxhit atëherë, e ndryshe. Unë veç po do për jetës pejgamberit, dy shemë me i tregu. Pejgamberit gjatë jetës ti, dy haxhi e në bo. Një haxhi ka bo Bubekri, një haxhi ka bo Hazreti pejgamberit së dëllarës. Dy haxhi e në bo komplet. Se është haxhi lëmë të mirë, sa po. Dhe mon, haqë i funit. Mirë po, një pyjtë shtërët korek, atë vjetë që ka bojë Abu Bekri haqën, a ka pështu haqë veç ritualja dhe selam aleikum, ditën e mirë i këtë, a mo jenë vendus, jenë të shtjelu gjonat mëlloj, jenë diskutu kongresi muslimanve, jenë trajtu temat rëndësishme, kanë diskutu që shtje globale. Kër ka shkua në zëtje Abu Bekri në haqën, nuk e ka lënë haqën veç, me shku me gjur do gure dhe ik, shpërndonu, se u kry haqi. Jelë me dhe vendimës është i vetë me rast këjtë musliman të botës të kohën e vend. I vetë me rast për këjtë botë islamë të kohën, pe gjdo shtetë i kohën e delegacion. I mala për i vojnë. Tri vendime i ka mora zëtë i vojnë. Njëherë ka bo haqin tri vendime. Vlasëm gjatë jetës për i gamese, zëtë bëve ka bo haqin gjatë jetë. Vendimi por është nuk ka mu tavaf desh. Se Arapi ka më desh të avafin, përshka musë me bot të avaf me tesha që ka më bohara në ditën e gjunohe, me him të avaf pa tesha, se ato teshe kanë bohara në ditën lejë. Në mund të avaf, zdo me ime. Vendimit dytë është, kretë marveshjet, që ka i kanë më shrekte dhe muslimant, ju s'ka dëna fati dhe nuk ripërtrihen mo. Kur t'ju s'ka dëna fati, s'ka më marveshje me më shrekte. Edhe treta është, mushrikët i kanë 4 muaj afatizim, 4 muaj i kanë ultimatum. Ja kanë me hinë islam këtë, ja kanë me shusë dhe isë në rame. Qëtu këtë janë tri vendime fundamentale, janë tri vendime shumë të mlaje. Janë mirë në haqë, qëtu janë mirë në haqë, dhe më thonë haqë atëherë, në po kuptu vesh një rituali thjeshtë dhe ditën e mirë. Po ka posë edhe karakter politike, ka posë karakter ekonomike, ka posë karakter zhvillimi globalë. Dhe më thonë, mas haqit gjithë ka posë ka një veprim. Mas do haqit diqka u morë. Për shemull, shtrujt një pyjtë sërë. Sëtë kur kryet haqit, na ditën e bajramit këtë festoj këtu. Qka përfitu në muslimant kuptim praktik, që a murë nëjë vendim prej haqit? Ja, mos me thonë fatkesisht, edhe hytëve që diskutuhin jenë mi qësh me gjogurt, qësh me buta lafin, dhe të ujën krejt. Dhe hytëve krejt për dispozita, për norma. A përshamë që ka imeti probleme fundamentale, ka probleme me revolucione, ka probleme ato tema, nuk bëmi diskutunat se prishet
prishet haqja. A Ebu Bekri ka marrë vendime, ka pitalin haqjë. Ndryshë ku këtë haqjë atëherë, ndryshë ku këtë haqjë. Pejgamberi njëherë ka bu haqjë, edhe në atë haqjë ka bu një hytë për të lamë të mirës. Edhe që e hytë për lamë të mirës është, subhanallah, unë do të mënona këtë bajram me diskutu hytë për lamë të mirës. Edhe vitin e kalonë ka ikë, ku shëllëzën hytë për lamë të mirës, mesajën e hytë për lamë të mirës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju thot, ndoshta mas një vitë s'kemu taku mo, para se me fillu fjalimin, mas një vitë s'kemu taku mo. Pja ulu dy gjona Kuranin dhe Sunetin. Edhe mas ne futet ne çështjet e hyjt me lamë të mirës, mirë po kish me qenë shumë një pyetje interesante. Ju e keni lezu hyjt me lamë të mirës. Po zdia ju ka shku menja, qa shtjellohet hyjt me lamë të mirës? Qa shtjellohet? Qa të shkutohet? Krejt gjona kapitale. Krejt gjona fundamentale. As një detaj s'ka në hyjt me lamë të mirës. Ako naj detaj, ako naj... Se anë i temta. Këtë ka gjona fundamentale. Për dhe problematika jo në shka njerë që gjona të imta detajet, po në e harrojnë punë të mdoja. Pra, në pegamerin me hytbënëm pehej, pele në umetin islam, po përshëndetit me umetin islam, është hytbja funit, hytbja lam të mirëse, po i shtjellan gjonat ma fundamentale. Punën e gjakët, punën e komësive, punën e gruese, punën e nderit, punën e pasurise, punën e gjakët, gjonat fundamentale, po të shkëtar. Në çështjen e hyjt beslam të mirës. Sikur po dëmë na thon neve, unë po shkoj e pyloj juve që mos gaboni me ije, më bëhet lash me të. Pyloj gjona fundamentale, që do gjona fundamentale ju do të më zbatu. Realisht kur kthehesh sa dëshir, gati me shumicën e ty na kena problem. Me shumicën e çështjeve që janë diskutuar në hyjt beslam të mirës. Me shumicën e punëve që janë diskutuar na në hyjt beslam kena problem me tu. Për ata mendoj që domethënë na kena nevojë mish unë me ne që kësisoj do të më shtjelu dhe haqë, kësisoj do është mu diskutu gjdo kongres islam, po sidomos që është e haqët në këtë rast. Dhe më thonë, një haqëji cili shkon prej Kosovë, për shambull në haqë, o do është mu taku atje me po mentalitetin e me diskutu e, me po stakime, mu njuf me kultura, o gjallë e akum shoben o kabaj, në ju këna po popi dhe fisë, li ta arafu, që të njihni ju. A ta di ku kanë vend të avaf shtyu, ka pak shohën edhe, selamu alaikum, që ata të zitë për të sësqen, edhe u kryonë, që ata të zitë për të shtyshin për. Për që ata, Allah i na falët, për me gjithat, dhe më thonë, haqjën e meni që duhet, dhe më nëse na përlypum realitetin e haqjit, në guptimin formal, po thamë edhe njerë, mirë është, bojnë të avaf, veshin e ramë, gjujnë gurë, formalisht, mirë po esencialisht, haqjë sot i dalon shumë me haqjën e atërshin. Mos më thon edhe adhurimet, mos më thon edhe xhirimet, mos më thon edhe namazin, për ata që kjo hyj, që kjo fjalë i sondit ka synuar që me vërtet me atërhiq vëmendjen mes çështjes së pamjes dhe çështjes së realitetit. Ai është një fakt i jetës, nuk ka kurrë gjë të keqe që ekziston, nuk ka kurrë gjë të keqe që ekziston. Identik është edhe aplikimi i islamit, është aplikimi i islamit është edhe pamje dhe realitet, është shumë i nevojshëm u zbatuar dhe me pas një muslimani me pas pamje dhe me zbatuar sferën e pamjeve. Mirë po me një kusht të vetëm që masi ka zgjidhë problemet e reale dhe masi atë pamje e arsyetën realitetit i ti. Në ndryshe, me bo me një gjithë vitit e mëna të mëdhej, e mos me pas mbulis, delta një katastrofë, na në gjegone, më kështone, i devatë shumë, kjo e mëna e këta, të e parullat mira po e i dev. Me bo mos me pas përmbajtje, mos me mbulis, të një e mëna tjesin molla plastikë. Së një kafshën, së një fitën. Për ata, së herë të në gjithë vetit e mën të madhë, si kur a i djetarë, a i... E mën të madhë, me vojgjë i madhë, se anë e po... Realisht, a e dike vetin që sështë që shpomenojnë popit. A e dike vetin që sështë shpomenojnë popit. Për ata, une e ju thrasë vetin edhe juve dhe gjithë besimtarë me posë kujdesë shumë, sa e kemë përqafu dhe sa ka aplikujme realisht punë e islamit, farindirit shumë në bëni halal, Allah e shumë Studio Vizirin Islami.net.